Paraditën e sotme në sheshin Liria, një 60-vjeçare tentoi të kryej një akt ekstrem, të dishte veten në benzinë. Ndërsa grupi xhirimit të Adrianet po zhvillonte intervista me qytetarët mbi gjendjen aktuale ekonomike, një zonjë rreth të 60-tave u shpreh se kishte të pamundur të siguronte jetesën me 70.000 lekë të vjetra, ndërsa këtë ditë përballej me heshtjen e institucioneve. Për këtë arsye, 60-vjeçaria deklaroi se kishte vendosur të vetë digjej me benzinë përpara bashkisë së qytetit. Unë vetëm të jek vetën sot, sepse nuk po ndihmojnë. Të gjithë shkojnë në përzyra, ku nuk po shkojmë, dhe s'na një më kush, veç s'na përzejnë, hikni ju budalej, hikni ju ashtu, kom halë, se s'kom as një të ardhën, kom vetëm një pension 70.000 lek. Ma të pension, djali shkret, rëmohet për bërgjet punë, nuk mundet, vetëm kur oko e mi mund punojnë lavash. Tani unë sot e kom lytru kënë benzin, unë të ditëm të para bashkis. Nuk e bëj, si mas mendimit tënë. Do të bëni. Më pas, 60-vjeçaria Fatime Gashi tentoi të kryej aktin ekstrem. Në një qese të kuqe ajo mbante një shishe plastike të mbushur me benzinë. Menjëherë në vendngjarje mbërritën forcat e policisë që shmangën aktin e rënd. Në njoftimin zyrtar, drejtoria vendore e policisë Durrës bën me dije se në datën 14/12 në orën 10:10 përpara bashkisë së Durrësit, shtetasja me inicialet FG, rreth 60-vjeçë, mbante një shishe me benzinë në dorë dhe dyshohet se kishte për qëllim të vetë digjej. Ajo u shoqëruar nga shërbimet e patrullës së përgjithshme në ambientet e policisë. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë po vijojnë punën për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.